Rikthehemi në këndin e interviseve të emisionit On Koha për të zgjuar, ku siç njoftova pak më parë, bashkë me mua këtu është Mesila Doda, e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Mirë se erdhët në emision. Mirë se u gjeta. Ju falenderoj që doni të ndani mëngjesin me publikun e madh të emisionit ton. I cili gjithmonë është i interesuar, i shqetësuar dhe gjithmonë bën pyetje. Megjithatë jemi në fushatë dhe pyetja e parë vjen natyrshëm. Si po shkon fushata? Mendoj që fushata ka qenë fushat pozitive, të faktën për PDU-n ne kishim nisur disa herë në fakt fushatën me shpresën që do kishim normalitet, le të themi, u shtyë me një javë, që nuk ishte një shtesë e madhe, por një shtesë e madhe kohe, por nga ana tjetër ne ishim përgatitur, pra gjithë strukturat tona ishin të organizuara. Atë që vëmë re në pushat është që praktikisht ka një agresion më të vogël në të qytetarit, sepse shikojmë që ka më pak flamuj, më pak posture, tek e fundi më pak shpenzime dhe kjo është pozitive. Por ajo që vëre me shqetësim është që nuk ka përballje programesh. Nuk ka përballje programesh, do të kujtoj fushatat tona të kaluara, ju kuptoni që ne kemi bërë fushata shumë të mëdha dhe fushata shumë të rëndësishme, siç ka qenë fushatat e vitit 2005, 2009, 2013 dhe ka pasur programe, ka pasur përballje programesh, ka pasur përballje ekipesh, kanë qenë ministrat kundër atyre që mendonin që do vinin, që do vinin ministrave hije, pra të qeverisë hije që vinin. Pra ka qenë një edhe jo përballje, por ka qenë çdo gjë me shifrat e detajuara, me problemet e kurse sot nuk ka më asnjë përballje e tillë. Dhe kjo nga njëra anë e lën qytetarin në terr, pra shikojmë që ka batuta nga të gjithë krahët, mirëpo njerëzit nuk mund të dinë dhe që të votojnë për hokatar mbas kaq vitesh qeverisje. Do duhet që të shkojmë me bilancë reale dhe të kuptojmë kush kanë qenë problematikat, kush janë le të themi propozimet e reja që vijnë nga partitë politike, sepse mënyra se si po zhvillohet kjo fushat nuk është aspekt serioze, mendoj unë. Pra ju mendoni që po nxitet tifozlliku dhe jo mendimi i qytetarit? Po kjo ka qenë një lloj strategjie përhershme nga partitë mëdhaja që tentohet gjatë gjithë kohës që të llogarizohen palët, pra të kemi një lloj militantizmi agresiv, por që në fund fare nuk prodhon mendim të pastër apo nuk prodhon atë pjesën e elektoratit gri i cili ka mundësi që të zgjidhet nëpërmjet programeve, nëpërmjet propozimeve që bëhen. Për të thënë të drejtën, qeveria e përbashkët e sotmja e PD-s me PS-n e ka ulur edhe këtë lloj temperature, ndaj tashmë janë të detyruar që dalin përpara publikut dhe të flasin për bilancët e tyre. Është e pamundur që sot dalin dhe thuhet vetëm që çfarë nuk është bërë, ka qenë llogaria apo ka qenë probleme të tjerëve, por ndërkohë nuk flitet se kush kanë qenë le të themi edhe dështimet, ëh, domethënë unë nuk e di para disa ditësh. Premtimet me realizimin. Por para disa ditësh më duket se tek ju dëgjova dhe zonjën ekonomi që ka qenë dhe më duket një gjë e mirë kur u bë një bilancë dhe tha premtuam 300.000 vende pune, nuk e realizuam dot, por realizuam kaq sepse 1 2 3 4. Pra gjithsesi ka një lloj serioziteti në debatin publik të fliten për arritjet dhe mosarritjet tek fundin, sepse e kuptoj që mund të ketë pasur shumë arsye, por paktën ti thuan qytetarit, pra të vendosë dialogu, atë që po vërejn politikën shqiptare që parë t'i flasin njëra tjetrës, por askush nuk flet më me njerëzit dhe ju e dini këtë më mirë se ne. Madje duket edhe si një festival batutash. Edhe kjo nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen sepse okay, tentohet që lozet me inkoshencën e njerëzve, që t'i ngelin në mend batutat, t'i ngelin në mend s'keni parë gjë akoma, Romeo me Julietën, këto batutat me sfond gjysëm hokatar, le të themi. Por nuk është kjo politika. Politika është shumë serioze. Politika është shumë serioze sepse ka fatet e njerëzve në dorë në fund fare. Dhe kur të vi çështja për taksat apo për papunësinë apo për zhvillimin ekonomik, njerëzit nuk kanë barceleta në fund fare. Do duhet që të çojnë të ardhurat në shtëpinë e tyre dhe kjo është një gjë shumë serioze. Është një gjë jashtëzakonisht serioze. Bilesa është tragjike tek e fundit sepse shikojmë që papunësia rritet, që njerëzit ikën nga Shqipëria dhe që nuk kanë më shpresë dhe shpresa në fakt lind në opozitë. Pra, shikojmë qeverinë që nuk jep llogari, opozitën që nuk ka program të shkruar, shkohet me copa letrash me propozime që vijnë aty tek tuk dhe ka qenë 4 vjet, pra do kishte mundësinë që të krijonte një program të plot dhe një propozim, një paketë propozimeve të cilat do mund të ngjallte shpresë tek njerëzit. Ndaj ky nuk mendoj që është raporti që duhet ken që duhet ket politika me qytetarin. Pastaj nëse keni vënë shumë interesante se
të dy krahat janë bushtetar gjatë, domethënë vjen të thonë që 27 vite kanë mbajtur peng këtë vend. Kush e kanë mbajtur peng këtë vend? Kanë mbajtur peng këto që kanë qeverisur, pra të dy krahat që kanë qeverisur. Kështu që mendoj që duhet ketë një qasje tjetër. Ne kemi zgjedhur një qasje krejt ndryshe, edhe sepse ka të bëjë me kauzën kryesore të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, dhe që është një raport me qytetarin dhe mbi të gjitha me nocionin e atdheut, me nocionin e këtij vendi te i cili jetojmë. Duket sikur te kalohet shumë dhe duket sikur është një gjë e kaluar, sikur është një reminiscencë e kohëve të komunizmit kur themi atdheu dhe Shqipëria. Por ndërkohë është i vetmi vend që kemi dhe jemi detyruar jo vetëm që të punojmë për ta ruajtur, por edhe për ta zhvilluar, për ta bërë një vend një vend që të jetë vend evropian i vërtet, jo thjesht me në hartë gjeografike. Ajo që vërehet sot është për shembull që kanë ikur 300.000 shqiptarë, nuk është pak kjo, është shifra alarmante. Shifra alarmante sepse mendohet që në vitin 2070 do ketë rreth 1.700.000 banorë. Kuptoni që po shkojmë në shifrat e kohës mbretit Zot dhe një herë, dhe kjo është dëshpëruese, është alarmante sepse jo vetëm për faktin, sepse okay, secili njeri mund marrë ka drejt zgjedhje se ku do ta ketë të ardhmen e vet. Por Shqipëria nuk do bëhet kurrë atraktive, nuk do bëhet kurrë interesante si treg gjëse do mbetet kaq e vogël. Dhe pikërisht për këtë arsye i gjithë kyçet dhe gjithë propozimi që ne sjellim është i parë mbi një treg mbar shqiptar. Pra, ne vetë ekonominë tonë mendojmë duke shkrir barrierat dhe duke pasur politika fiskale të njëjta, duke hequr barrierat doganore për të gjithë pjesën ku jetojnë shqiptarët. Sot mos harrojmë që flitet shumë dhe janë bërë dhe disa mbledhje qeverie për produktin është pothuajse zero. Akoma jemi në nivelin që nuk kalon patatja e Kosovës, nuk kalon dot Shqipërisë, çimento jon sigurisht nuk kalohet dot dhe është një arterie kryesore që është rruga e kombit që është pothuajse pa shfrytzuar dhe vëllimi i këmbimeve tregtare vazhdon të jetë më i madh me Serbinë sesa me Shqipërinë. Nuk është thjesht çështja detarizmi, është çështje mbijetese për shqiptarët që duhet shikojnë dy ekonomi të shkrira sepse është zhvillim për të dyja vendet. Themi për dy krahët e kufirit. Është në bazë studimeve vetëm kjo lloj ekonomie shkrir krijon mbi 100.000 vende pune, krijon një sinergji tjetër midis nesh, tek fundit jemi të gjithë shqiptar, do duhet që të kemi monedhën tonë të përbashkët, lekun që ta kemi lehtësisht të këmbyshme në të dy krahët e kufirit. Unë e kuptoj që mund të ketë nxitje, mund të ketë reaksione politike të ndaj nëse themi që ne do bashkohemi, po dakord, po të paktën ata mundet i bëjmë kufit pavlefshëm, to kufit që na kanë vendosur. A është i mundshëm ky program? Unë mendoj që është jo i mundshëm, po është lehtësisht i mundshëm, duhet vetëm vullneti mirë dhe duhet krijohen struktura që ta ndjekin këtë. Pra, normalisht do duhet që të ketë një grup, do të ketë një komision të përbashkët që ta ndjeki këtë çështje në të dy anët e kufirit shtetëror. Do duhet që të ndjeki problematikat në çdo ministri. Sot ne flasim për bashkëpunim me Kosovën, kemi vetëm një abetare, bashkëshqiptarin, hapësirën bashkëshqiptarën, ndërkohë që ne mund kemi gjithë programet muslimore që ti kemi të shkrira. Ne duhet kemi gjithë strukturat kontrolluese që mund të kemi njësoj sepse janë kosto më pak dhe janë rritje cilësore. Dhe nga ana tjetër është një detyrë patriotike sepse fëmijët fillojnë të ndjehen më afër njëri tjetrit, por jo thjesht për çështje patriotike, për të kundërshtuar Xhamedani via via dhe pastaj digim, por për një ekonomi më të madhe, sepse është kyç suksesi. Ajo që na bën përshtypje bashkim është edhe një fakt tjetër. Po të shikoni në gjithë vendet e rajonit ka grupe të caktuara apo akademi shkencash të cilët merren me atë se ku do shkojë kombi për 50 vjet, për 100 vjet, pra kush do jetë ardhmja. Në teknika dy akademi shkencash në të dy anë të kufirit që as bashkëpunojnë me njëra tjetrën, por të paktën truri në kombi ta bashkojmë bashkë, ti themi, hajde ta shikojmë se si do bashkëpunojmë, se si do bashkohemi në 100 vitet e ardhshme, në 10 vitet e ardhshme, 5 vitet e ardhshme. Pra le të kemi hapat tonë se si do afrohemi. As këtë nuk e bëjmë. E kuptoj aty ku ka interesa ekonomik, po të paktën këtu ku është mendja, do duhet që të krijojmë një sinergji tjetër. E themi këtë dhe bashkë me këtë kemi një paketë në cilën për shembull kur fëmia mbush 18 vjeç do të shkojë bëj betimin pranë flamurit, atë gjë që kanë të gjithë kombet tek e fundit dhe nuk janë çështje idealiste këto që themi ne. Po është një është përgjegjshmëri dhe është një raport që individi e vendos me vendin e vet. Dhe neve na kanë humbur. Ne kemi një raport vendosur vetëm me paranë dhe nuk kemi më asnjë gjë tjetër. Dhe nëse kemi paranë, nuk kemi për ta pasur më as me miqtë, as me shokët, as me familjen, as me fëmijët, sepse humb çdo lloj njerëzilliku, siç po humb në fakt. Dhe bendoj që është një nga ato gjërat që bashkë me sistemin që hiku, bashkë me sistemin e kaluar, e hoqëm dhe këtë se na u duk sikur ishte rudiment. Jo, vlerat njerëzore nuk janë rudiment. Vlerat njerëzore janë aty, prandaj jemi njerëz ne.
Pra, shembëm çdo gjë dhe bëm zot paran, bëm zot lekun dhe qysh aty shkatruam çdo lloj vlere tjetër. Ndërkohë që e kemi të edukuar çdo lloj çdo sistem tjetër vlerash. Ndaj besoj që tamam aty të duhet që të ringrejmë një ngrehim të madhe vlerash etike, estetike, ekonomike, gjithçka tjetër. Pra do duhet që të ringrejmë piramidën e vlerave tona. Është tepër serioze dhe e rëndësishme dhe më duket interesante kjo që në programin e një partie vendoset pikërisht në themel raporti i individit me atë dheun. Por si është pritur kjo në elektorat? Atëre, bashkim na ndodh një gjë shumë interesante. Shkojmë dhe njerëzit janë të lodhur me dy partitë të mëdha. Të lodhur me sjelljet e tyre kapriçoze, sjelljet prej fëmijësh të lastuar shumë herë, se tani ne kuptojmë, nëse ti deri para një muaji i mbaje njerëzit në çadër 90 ditë, thoje që do iki kryeministri, një ditë caktuar e ndrove këtë me ministri dhe me disa drejtori, që ndërkohë nuk u përmirësua asnjë standard zgjedhor, se ne ishim për përmirësimin e standardeve zgjedhore dhe i thamë gjithë që po, përmirësimin e standardeve zgjedhore duhet. Por kjo nuk është fund, nuk mund të jetë më çështje pazarësh. Kjo duhet të jetë çështje e rëndësishme parimesh. Dhe kjo do thotë që standardet zgjedhore duhen përmirësuar, si duhen përmirësuar 1 2 3 4 gjëra për të cilat bim dakord. Po kjo nuk bie dakord nëse ne ndajmë sa drejtori bashkë. Pra, njerëzit vetëm për të marrë dhe për budallëqin nuk i merr dot njerin në fund fare, sa e kanë provuar. Këtë e kanë provuar në momentet e caktuara, shkojnë dhe votojnë ashtu siç mendojnë ato, mbajnë gojën mbyllur ndoshta, djapin të kuptojë po, dhe në fund fare shkojnë dhe votojnë ndryshe. Dhe unë këtë e shikoj e ndjej dhe thonë, ok, juve të PD-jus nuk keni bërë politika që të jenë të dëmshme për vendin, nuk keni përfolur për korrupsion, kjo është shumë e rëndësishme, sepse deri tani nuk ka pasur asnjë akt apo asnjë moment në cilin ne vetë jemi përfolur për akte korruptive, me atë maq pak kushtet sa që kemi pasur, dhe personalisht, për shumë, pa të paktën beteja tona, i kemi marrë si stigma, dhe i kemi ngritur, i kemi bërë histori të rëndësishme. Për shumë, qështja qame, kur thuash të përpara qam, duhesh në sigurisht dhe në isharje. Ndërkohë që ishte një nga krahinat e cila ishte sakrifikuar për Shqiprin politike të sotmen. Sot njerëzit, kur thotë unë jam qam, unë jam europian, nuk e kanë motiv sensibiliteti, motiv krenarie, pra është këthyr tani njerëzit, jo vetëm që e kemi kombëtarizuar si çështje, jo vetëm që është ndërkombëtarizuar, është institucionalizuar sepse është futur në agendën e të dyja vendeve, por dhe nga ana njerëzore konceptohet ndryshe tani më. Pra, kemi treguar që ne marrim kauza të cilat duken sikur janë kauza drejta, duket sikur janë të harruara dhe kemi mundësi që t'i kthejmë dhe t'i tregojmë përpara njerëzve të kemi histori suksesi. Në të njëjtën mënyrë ne kemi vepruar për gjithë pjesën tjetër sepse mos harrojmë, shumë herë themi partia çame, është një parti kombëtare në themel e cilës është çështja çave sepse është çështja më vitale dhe më e harruar e kombit, ëh, në këtë moment. Një qytetar në emision është shprehur, a mund të gjeni në një çam në Dibër? Atëre, edhe kjo është e poshtër, është e shëmtuar, dhe ato e dinë shumë mirë. Për shembull, pse nuk e thon, për shembull, pse a mund të gjesh për shembull çam në Shkodër, që ka të çam në Shkodër, ka të çam në Dibër, por nuk është kjo arsye. PD-ja është parti që është edhe në Shkodër, edhe në Dibër, edhe në Lezhë. Rritja e PD-jus në Dibër i ka tronditur dhe ka filluar tani të hedhin batuta, po mos ta hedhin batutën me përkatësinë e krahinës, me përkatësinë e krahinës, sepse është e shëmtuar, çamria nuk është turp. Çamria është një nga tragjeditë e kombit, edhe do duhet që gjithë bashkë ne të kuptojmë dhe të na përkasi personalisht. Në fund fare Kosova u zgjidh kur ne na konceptuam si një histori personale Kosovën. Ta. Dhe kuptuam që na përkiste të gjithë Kosova. Çamria është e njëjta gjë, është e njëjta pothuajse e njëjta sipërfaqe. Është shqiptare. Është absolutisht, është një krahinë e cila është zhdukur, është vrarë, gjakosur, ka ardhur në Shqipëri edhe këtu ka pasur stigmat e veta dhe ka pasur edhe këtu përndjekjet që kanë qenë të jashtëzakonshme. Ne i kemi trajtuar të ardhurit nga shqiptarët e çamërisë, i kemi trajtuar sikur ishin të huaj. Dhe jo vetëm kaq, por sikur ishin me tonë armiqësore dhe kjo ka qenë në regjimin komunist. Ore, akoma do i vazhdojnë këtë lloj çmendurie? Sepse kjo është jo të vuash stigmën, po kjo është të të kalosh çdo lloj limiti vetëm thjesht për pushtetin. Ore, do kenë ndonjë limit këto ndonjëherë në trajtimin e pushtetit?
s'ka nuk, kjo është një histori që ka marrë fund. Çështja çamë na përket personalisht të gjithëve, siç na përkiste Kosova. Sepse ne jemi një komb dhe neve nuk do ekzistojmë dot. Nuk ka çështje çamë, ka çështje shqiptare. Ka çështje shqiptare dhe ka çështjen e shqiptarëve të çamërisë, e cila na takon të gjithëve personalisht. Dhe nëse nuk e kuptojmë këtë gjë, atëherë ose jemi të vegjël ose jemi të poshtër. Ndërkohë, në faqet e para të gazetave her pas here dalin dhe sondazhe. Ju thot pak më parë që ka një rritje në Shkodër, ka rritje në Dibër, Partia për Drejtësi Integrim. Po, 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 gjithë veriun edhe përveç edhe Koçës. Sondazhet janë prapë me ato të vitit 2013. Si ndjeni kur shikoni ato sondazhet dhe si i përballni ato me realitetin? Atëherë, herën e parë na u duk si e çuditshme, na nxorën 1%. 1%. 1%. 1%, më fal të them, po, domethënë po ta shihshit pallatin e sportit në Tiranë, do kuptonit që aty ishin 4500 vetë dhe pra i binte një 2% i kishim atje brenda ne. E kuptoj që partitë të cilët lëvizin në limitet e 6-7% mund të jenë më të vështira sepse kanë edhe kanë hartat e tyre ku janë. Por dashakeqsinë nuk e kuptoj. Pastaj këtu është një gjë tjetër që lëviz. Megjithatë, unë nuk merrem po, jo, që është një strategji, kjo dhe quhet strategjia e çoroditjes së votuesit lëkundër. Pra ai që mendon që dhe mund ta japë thotë çap kot këtyre se këto nuk kanë për dal. Tani e kanë të kotë këtë gjendje sepse çfarëdo që të bëhet komuniteti çam në Shqipëri është shumë i madh edhe i ka numrat e vet, por kjo nuk po dëgjoja nuk është thjesht sepse ka shumë çam që votojnë edhe majtas edhe djathtas dhe një pjesë shumë e madhe e tyre voton po dëgjojnë, por ne kemi njerëz të tjerë cilët janë afruar po dëgjus dhe po të shikosh për shembull takimin që kishim neve, një pjesë e madhe kishin gegnishtën të folurën. Po kanë komunitete të tëra Dibranësh, Kuksianësh, cilët janë afruar me shumë dëshirë dhe edhe bashkëpunojnë në me kaq dashamirësi dhe me kaq përkushtim sa jo vetëm që i falenderoj pafund, por edhe ndjej një bashkëpunim dhe ndjej një histori politike e cila niste po rritet. Një pjesë shumë e mirë e djathtës është afruar, por dhe një pjesë e mirë të majtë dhe janë afruar bashkë, sepse ore Shqipërinë e kemi përbashkët ne. E kemi Shqipërinë përbashkët gjithë dhe varet se kush ka mundësi dhe afron një strukturë politike bindëse. Pastaj po ta shikoni në gjithë historinë tonë politike, ne kemi treguar një lloj rebelizmi, ne kemi treguar antikonformizëm, ne kemi paguar personalisht tek e fundit. Unë kam paguar personalisht në momentin caktuar që unë nuk e besoja më atë mënyrë se si mendoheshte që duhet drejtoj, kam thënë jo. Dhe nuk kanë qenë kosto të vogla tek e fundit, të plesh një parti të madhe, të shkosh tek një parti tjetër, mendosh të arrisësh, të sakrifikosh me tone personale, qoftë edhe kundrarymës. Pra kemi treguar jo vetëm që sjellim ofertë, po që sjellim ofertë politike, po edhe e ndjekim deri në fund, e ndjekim personalisht, e ndjekim me përkushtim, sakrifikojmë për gjërat që besojmë. Edhe ore, nuk ka shumë idealizëm sot në skenën politike shqiptare dhe kemi pas mundësi që me këtë lloj idealizmi tonin të ecim përpara dhe ta krijojmë dhe kemi një histori suksesi. Ato sheshe të mbushura janë tregusi kësaj që them unë. Le të vazhdojnë të bëjnë sondazhe, do shikojmë se kush do jenë rezultatet dhe pastaj do kemi mundësi që të flasim edhe të përballemi me një situatë krejtësisht të re. Më ngjeri në mendje ajo që thatë ju që ne jemi fokusuar tek atdheu, tek adetarizmi, tek këto ndjesi njerëzore. Sa e rëndësishme është pjesëmarrja në parlament e një partie që fokusohet pikërisht në këto probleme? Atëherë, është shumë e rëndësishme sepse nëse po dëgjoja nuk do ishte në parlament, ti do kishe një politikë krejtësisht nënshtruar ndaj qinëve, cilët e dinë që bëhen agresiv në çdo moment që flitet për çështjen çame apo për çështjen kombëtare. Është pak a shumë, në fakt, do perifrazoj edhe një pjesë fjalimeve të Zotit Idrisi që thotë ne jemi pak, politika shqiptare pak si kulla Pizës, që merë shtrëmbër dhe do duhemi gjithmonë ne që të marri dhe tjetë drejtë. Pra është edhe është interesant, në fakt, si lloj, si krahasim. Është jetike që po dëjuja të ekzistojnë politikën shqiptare dhe unë them shpesh edhe po mos ishte krijuar do duhet ta krijonin 100 herë. Do duhet ta krijonin sepse i jep tempin, i jep ritmin dhe ka një momentum, ka një moment zgjimi kjo pjesa e dashurisë për vendin edhe për gjithë këtë që na rrethon, e cila nuk ekziston. Kjo dashuri është dhe shpëtimi nga realitetet që kundërshtojnë.
është kyç suksesi? Në fakt një gjë shumë interesante, për shembull, në Gjermani kur fillon edukimi i fëmis, fillon qysh në shkollë, dhe një nga gjërat, sepse nuk duhet të ketë korrupsion, është tamam për këtë sepse ne e duam vendin, dhe ai që bën akte korruptive është edhe një akt kundra dheut, kundra progresit, dhe është kështu në fakt. Do të thënë duhet konceptuar si një vepër e tillë. Ne nuk e konceptojmë të gjën, ne e konceptojmë korrupsionin si një akt që shumë mirë se çon në gjë të mirë tek shtëpia jote. Në fund fare korrupsioni ngelet gjithmonë i padënuar, krimi ka ngelur i padënuar në Shqipëri dhe derisa mos të rikthehet ideja e dënimit për aktet kriminale, qoftë kaluarës, qoftë sotmes, neve nuk do kemi mundësi që të hapim një faqe të re historie. Prandaj është shumë e rëndësishme dhe reformimi i sistemit drejtësisë, pra të ketë një zgjim tjetër, të ketë një fillesë tjetër i gjithë sistemit të drejtës në Shqipëri. Nga ana tjetër, mos harojmë, ne nuk kemi një parti që themi vetëm këtë pjesë dhe nuk kemi asnjë ofertë tjetër, sepse ne kemi pasur oferta tona dhe kemi një paketë të plotë. Mos harojmë, jemi vetëm një parti që kemi një program të shkruar. Kemi program të shkruar për çdo fushë ku neve sjellim një propozim, që do thotë ekonominë, paketën sociale, çështjet e mjedisit, çështjet e arsimit, çështjet e shëndetësisë, pra kemi pasur mundësi që të kishim një studim dhe një vizion tonin, pra sa kemi ne, kemi pasur mundësi që ta kishim. Sigurisht duke mbajtur çështjen kombëtare si prerogativë të parë, si parimin ton kryesor, si pilastrin ton të ekzistencës. Po, juve e thatë mirë që duhet edhe këmbgulja juaj për të qenë në parlament, a përputhet me realitetet që gjeni? Atëherë, realitetet e sotme janë shumë të mira dhe janë shumë pozitive për ne. Sigurisht që ka një tendencë për të thënë partitë tradicionale. Partitë tradicionale përgjithsisht kanë pasur gjithmonë numrat e vetë, prej 10 vitesh tashmë, por janë numra që nuk është se mund ngelen të pandryshuar gjithmonë, se njerëzit nuk janë dele tek fondi. Ka ardhur kohë ndryshimit? Këto do ta vendosin shqiptarët. Do ta vendosin shqiptarët me datën 25 dhe si e mendoni, si e shikoni? Shpresoj shumë që në Shqipëri do ketë një rizgjim. Do ketë një rizgjim dhe do ketë tendenca sepse edhe kjo dhe ky momenti që nga armiq u bëm vëllezër dhe hajde ndajmë bashkë dhe bëjmë fushë të shkret këto që janë rreth rrotull, nuk është një mentalitet i shëndosh mendërisht themun. Edhe i shëndosh për demokracinë. Demokracia është e tillë sepse është ka shumë, është pluralizëm. Edhe pluralizmi ka ardhur që në 90-të në këtë vend. Ashtu siç neve tentuam dhe i dham mbështetje sepse duhet ishte patjetër opozita në parlamentin e arshëm, shqiptarët kanë për ta kuptuar që nuk mund të jetë gjithë kjo skenë, po duhet jetë pushtet apo pronë private e një apo dy apo tre vetave. Nuk mund të vazhdoj të jetë kështu, sepse nuk kemi më kryetar partisë, kemi mbretër që po i bëjmë ne. Dhe nuk kemi më demokraci, po është demokratur kjo që po shkojmë. Ndaj pluralizmi në këto momente, jo vetëm që është i rrezikuar, po do duhet që të shikojmë një skenë ndryshe. Do duhet të shikojmë parti të reja, do duhet të shikojmë rritjet partive të tjera. Pra, hajde shiko, ka një moment që gjithë duhet bëhemi luçit për të kuptuar se kush është realiteti sotëm dhe se si duhet ndryshoj tek e fundit. Në qoftë se janë të kënaqur me këtë skenë që ka pasur deri tani, në qoftë se janë të kënaqur që çdo 4 vjet i kapin peng një herë njëri, një herë tjetri, çadrën njëri, çadrën tjetri, atëherë le të vazhdojnë. Po kjo do të jetë zgjedhja e shqiptarëve tek e fundit. Do unë nuk mendoj që shqiptarët janë as mefshët, as budallënë dhe as njerëz të cilët mund të bëjnë kompromise për kohë kaq gjata. Ka ardhur një moment që gjërat duhet ndryshojnë. Dhe gjërat nuk ndryshojnë nëse i jep gjithmonë votën symbolorazi tek e njëjta forcë për të njëjtat arsye. Të shikojnë kush janë aktivitetet, shikojnë sa kanë arritur dhe të shikojnë seriozitetin me të cilin sillen me njerëzit. Nuk mund të thuash një gjë sot dhe një gjë tjetër nesër, apo të shkosh njerëzve pa oferta. Do të shkosh me një ofertë politike, të mirë apo të keqe qoftë. Ndërkohë me jemi në përfundim të intervistës së sonë, a keni një mesazh të drejtë për drejtë për elektoratin tuaj? Atëherë, unë kam një mesazh drejtë për drejtë për gjithë mbështetësit tanë dhe ajo që do i them është faleminderit për gjithë mbështetjen që na keni dhënë, faleminderit që na keni besuar për gjatë këtyre viteve, por ju kërkojmë në këtë moment që ta konceptoni si një sfidë me demokracinë. Është një sfidë jo për mbijetesën e PD-s, nuk është çështja thjesht për mua, për zotin Idrizi, për Marinin, për Arianin, për Krenarin, për Muedinin, pra për ne që jemi përfaqësues, por është sfidë për politikën shqiptare. A doni që të ketë një politik i cili, një grup politik i cili e mban kokën lartë për paraqinjve, a doni që të ketë një grupim i cili ka atë dheun të parin, ka Shqipërinë të parën dhe shikon gjithë zhvillimin ton të arshëm mbi këtë bazë?
kjo është PD-ja. Nëse e donin parlament, nëse doni që të ketë një vendimarrje tjetër, të jenë krenar për gjërat që ato kanë bërë, por edhe për një të ardhmë më të mirë të këtij vendi, atëherë ju lutem, me datën 25, numrin 13. Është numri për tritjes, nuk është numër i keq, ndaj na besoni se keni për të parë një fytyrë tjetër në parlamentin e Shqipërisë. Tek e fundit, nëse keni menduar që betejat tona kanë qenë betejë jo vetëm pozitive, betejë që i kanë dhënë tonusin politikës shqiptare, duhet jemi ne, jemi vetëm që kemi pasur mundësi që kemi marr stigma, kemi marr momente problematike të historisë sonë dhe kemi kthyer në histori suksesi. Ndaj na besoni dhe keni për të parë që do krijojmë një histori politike të jashtëzakonshme, lëvizje politike të jashtëzakonshme në politikën shqiptare. 13-a nuk është gjithmonë numër tërsi, ëh? Është edhe numri për tritjes, në fakt ju e dini që janë edhe 13 martat e Shënanos, kemi 13 qershorin, kemi gjëra shumë pozitive me datën 13, pra ne ju keni për të parë që do jemi surpriza e zgjedhjeve të ardhshme. Unë ju falenderoj që ishit në emisionin tonë, tani ftoj regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.